Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Me këtë recetë shtëpiake do zhdukni përgjithmonë njollat nga dielli, do befasoheni. Ekspozimi vazhdueshëm në diell çrregullimet hormonale dhe përdorimi i produkteve kozmetike, jo cilësore, janë disa prej shkaqeve kryesore të cilat çojnë në shfaqjen e njollave kafe në fytyrë. Shumë femra vazhdojnë të mendojnë që këto njolla shfaqen vetëm tek nënat shtatzën, por është krejt e kundërta dhe nuk është as pak rastësi t'i vinë një re në fytyrat e grave dhe vajzave të ndryshme. Por nga se shkaktohet ky problem as pak estetik, gjithçka lidhet me mbiprodhimin e melaninës. Melanina dhe qelizat përgjegjëse për prodhimin e saj, melanocitet, janë përgjegjëse të drejtë për drejta për pigmentimin ose ndryshe ngjyrën e lëkurës. Në qoftë se edhe ju jeni një ndër ato femra që ka njolla kafe në fytyrë dhe jeni lodhur duke provuar kremra dhe trajtime jo të efektshme, kjo mask është ajo që ju duhet. Përbërësit janë 6 aspirina, 50 gram kozë dhe 2 lugë gjelle mjaltë. Shtypni fillimisht aspirina derisa të kthehen në trajt pluhuri. Më pas, bashkojni me kostin dhe mjaltin. Pasti të jetë formuar masa homogjene, ruajeni në një vazo të vogël qelqi. Lëreni kremin të lidhet mirë në temperaturë ambienti për 24 orë dhe më pas mund të përdorni 2 herë në ditë. Në mëngjes për para se të aplikoni kremin kundra dielli dhe në darkë para se të shkoni në shtratë. Si të trajtojmë njollat e diellit në lëkur në kushte shtëpie? Vera apo karnisur dhe një nga shqetësimet kryesore për të gjithë ne janë rrezet e diellit të cilat janë tepër të dëmshme për lëkurën. Ekzistojnë disa lloje të ndryshme kremrash mbrojtës ndaj diellit, por edhe ato sipas studimeve të fundit rezultojnë jo shumë efektive, duke rritur probabilitetin e prekjes nga kanceri i lëkurës. Gjithashtu, njollat nga dielli në lëkurë janë të pranishme thuajse tek të gjithë, duke shkaktuar kështu një shqetësim më vete. Këtu do t'ju rendisim disa nga mënyra tepër të thjeshta se si mund të trajtoni këtë njolla. Së pari, renditet lëngu i limonit, i cili ka disa efekte çuditëse, kundër to ndihmon për pastrimin e lëkurës. Përbërja acidike e ti do të kryoj një ndjesti djegjeje, duke të përtuar thell në deri në thellësti të lëkurës tuaj. Shtrydhni një limon dhe masazhoni lehtë zona që dëshironi. Lëreni për disa minuta në lëkurë dhe më pas shpëlajeni mirë. Me ujë, këshillohet ta përsërisni këtë procedurë 3 herë në javë. Aloe vera është një tjetër bimë e cila gjithashtu mund të përdoret në disa funksione, por e gjejmë shpeshherë edhe si një përbërës thelbësor tek kremrat apo ilaçet e ndryshme. Sasia gjelatinoze e saj së bashku me vitaminën E do të ndihmonte lëkurën tuaj që të jetë më e pastër. Vitamina E mund t'a gjeni në çdo farmaci dhe për bërin e krijuar duhet t'a lini në lëkur për rreth 20 deri në 30 minuta. Të njëjtin ritual mund t'a bëni çdo ditë. Uthomolle, një tjetër mënyrë naturale për të luftuar shenjat e diellit është edhe uthulla e mollës. Merni një lugë çaj uthullmolle, përzdjeni me një lugë limoni dhe vendoseni në pjesët problematike. Lëreni gjatë natës dhe lajeni fytyrën në mëngjes. Kastravec, shtrydhni një kastravec dhe shtojni 2-3 lugë gjelle lëng limoni. Vëreni në lëkur dhe lëreni të thahet. Më pas, lajeni me ujë të ngrohtë.
Maskën mund ta bëni 1 ose 2 herë në javë. Duhet theksuar se ekspozimi i tepërt në diell pa aplikuar krem mbrojtës është faktori kryesor i krijimit të njollave në lëkurë. Prandaj ju këshillojmë të mos dilni nga shtëpia pa marr masat mbrojtëse ndaj diellit. Avuani nga njollat kafe në fytyrë dhe shpesh mendoni se si mund t'i largoni. Nëse ka metoda natyrale apo duhet që të rrezikoni me metodat me lazer, atëherë jeni në videon e duhur. Ekzistojnë metoda në kushte shtëpiake që një herë mirë do të zhdukin njollat kafe nga fytyra juaj. Fillimisht pastroni fytyrën me kripë të butë ose bëni një skrab me sheqer dhe çfarëdo lloj vaj. Aplikojeni skrabin në pjesën ku i keni njollat kafe duke e fërkuar me kujdes. Por bëni kujdes të mos i prekni sytë. Në fund pastroni fytyrën me ujë të ngrohtë. Pas pastrimit fillon faza e dytë. Limoni. Lëngu i limonit është përbërësi më i mirë për ndriçimin, pastrimin dhe dezinfektimin e lëkurës tuaj. Thjesht sigurohuni që nuk jeni alergjik ose i ndjeshëm ndaj agrumeve. Thjesht përzihni lëngun e limonit me salcë kosti ose mjaltë dhe vendoseni direkt në lëkurë. Pas 10 minutash lani fytyrën me ujë. Një mënyrë e shkëlqyeshme për të përdorur lëng limoni për lëkurën tuaj është ta përzieni atë me ujë dhe ta lani fytyrën me të deri 3 herë në ditë. Soda e bukës. Soda e bukës është një përbërës tjetër i shkëlqyeshëm për të përzier me lëngun e limonit si një larës për lëkurën tuaj. Një mundësi është që ta përzieni sodën me lëngun e limonit dhe ta vendosni direkt në lëkurën tuaj çdo 2 ditë. Nëse keni lëkurë të thatë ose të ndjeshme, atëherë është mjaftueshme ta përdorni atë 1 ose 2 herë në ditë. Ose mund të përzieni sodën me disa pika ujë dhe ta vendosni direkt në pikat e problemit për para se të lani me ujë. Aloe vera. Kjo bim unike nuk është vetëm një hidratues i shkëlqyer i lëkurës, por ndihmon gjithashtu me rigjenerimin dhe djegjet dhe njollat kafe. Thjesht shtrydhni lëngun nga gjethet e aloe verës dhe vendoseni në çdo njollë 2 herë në ditë. Qep. Qepët përmbajnë squfur dhe vitamin C të cilat ndihmojnë në rigjenerimin e lëkurës, njollat kafe, rrudhat dhe luftojnë puçra dhe pa përsosmërit e tjera të lëkurës. Thjesht vendosni lëngun nga një qepë kuqe në zonat të dëshiruara të fytyrës dhe lani me ujë të freskët pas 10 minutash. Hudra. Besojni ose jo, hudra përmban një sasi të madhe të vajrave thelbësor që mund të jenë shumë efektiv kur bëhet fjalë për zbutjen e fytyrës tuaj. Për ta përdorur, prisni një thelpi hudhër në gjysmë dhe fërkojni në fytyrën tuaj disa herë në ditë. Qumshti. Qumshti përmban acid laktik dhe është një agent natyral në zbardhjen e lëkurës dhe veçanërisht atë të fytyrës tuaj. Kjo metodë me qumësht rekomandohet jashtëzakonisht për fytyrat e ndjeshme, pasi ajo nuk shkakton tharje, djegje apo irritim të fytyrës. Me një pambuk merrni pak qumësht dhe aplikojeni tek njollat kafe. Lëreni për disa minuta dhe më pas lajni lëkurën me ujë të bollshëm. Sipas dëshirës mund të shtoni edhe lëng domatesh tek qumshti. Pas aplikimit, lëreni të thahet për rreth 10 minuta. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton.
Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!